familje në nevojë në Kukës prej 2 muaj shpandim ekonomike. Për mbi 6000 familje kuksiane nuk do të ketë festë të Kurban Bajramit, pasi një pjesë e madhe e tyre e kanë të vetmin burim të ardhurash. Po ashtu edhe personat me aftësi të kufizuar nuk kanë marrë pagën për muajin gusht. Këshilli bashkiak nuk po arrin korumin e nevojshëm edhe pse mbledhja e tij u thirrë ditën e djeshme nga jo më pak se 1/3 e këshilltarëve. Tregu i qytetit një ditë para festës ngjasu me një vend takim të qytetarëve me blerje të vogla sa për të kaluar radhën. Po ja, me këto jetu. Pa punësi sa të dur. A merrni ndihmë ekonomike? Sa? Ja, 30.000 lekë muaj. A keni marrë 30.000 lekë? Kur të teket? Sa ndihmë ekonomike kanë marrë këtë popull, mos e gjuna? Ato me hangë me pojë kanë. Popullit s'ko po as pare për programa, për libra, që e fëmijë në shkolla, vjen rroba. Kemi ankesë për këshillin bashkiak, i cili nuk miraton buxhetin për invalidët. Ne invalidët kërkojmë që ky problem zgjidhet, caktohet një datë e caktuar, edhe për përkrahje sociale, edhe për invaliditetin. Sipas drejtorit të ndihmës ekonomike Dilema Nela, kjo situatë është kthyer në një problem mjaft shqetësues, ndonse bashkia prikosh ka bërë gati materiale dhe projekt vendimet, por dështimi i mbledhjes ka penalizuar përfituesit e kësaj skeme. Ka 2 muaj, muaj korrik dhe muaj gusht që ndihmë ekonomike për banorët e bashkisë Kukësit, për përfituesit nuk ndahet. Arsyeja është mos mbledhja këshillit bashkiak, kështu që përsëri me këtë rast pavarësisht se është festa e Bajramit, në fakt tashmë kemi bllokime të fondit të invalidëve dhe të pavarësisë. Mendojmë që koha është shumë e kufizuar për shpërndarjen ekonomike para Bajramit sepse ne është festë. Përsëri bëj thirrje këshillit bashkiak që ne si administratë jemi të gatshëm çdo kohë, në çdo orë, pavarësisht orarit të punës. Kjo nuk është hera e parë që këshilli bashkiak i Kukësit penalizon qytetarët duke krijuar një problem që po kthehet në përsëritje që nga mesi i vitit të kaluar. Nga ana tjetër, ata të cilët e vuajnë këtë mospërgjegjësi janë shtresat në nevojë.